Blera, do me pushu më dhe E kam vra gishtin. Që se u të vje koha, si kishe vra hiç. Po më the hajde bëjmë lojë. Si më fal? Hajde më the bëjmë lojë. Unë nuk e kisha, do ta hiq tani tash. Po hiqe, po s'ke shans, po s'ke. Po ku ke vra mi? Se ti e ke lirë, s'tu si ke e randi ka mu 7 me kash për zotin, edhe mu bë kash ta kështu mu ngul mu aty te gishti dhe tani u hap ajo copë. Oh, do shkoj te spitali tani, unë me vrap direkt. Po, dhe pastaj mu fort që A më thëmë. Të shkoj ta vedhëm me fasho. Gishtin. Mirë, vëre, me fasho. Më mirë. Si më mirë. Tani. A duhet zgjosh, sepse nuk... A! Duhet zgjosh, aga i mbrau gishtin. Duhet zgjosh dhe nuk duhet të flesh gjumë, sepse është shumë keq. Dhe në momentin që ty të zë gjumi, unë jam kryefermere dhe t'jap ty për detyrë që ti të mos flesh gjumë. Dakord vllai im i dashur? Unë për shembull Gertin dhe Donaldin sa i zë gjumi në shtëpi nuk i lë rehat, i shkoj te koka i flas kështu gjatë gjithë kohës, i flas muhabete kot vetëm që të zgjohen. Mirë? Okej? Tani. Okej, unë do marr një shapkë me vete aty që ta kem për siguri. Gjithsesi, sa herë që ty unë mendoj që mund të të ketë zënë gjumi, ty do të fluturoj, ty do të fluturoj kjo shapka, do të vi deri për kryt babës apo mas. Për kryt babës apo mas. Vllai, unë kam për detyrë të t'jap ty një detyrë. Motër, në rast se... Vllai im, gjo. Unë jo, kam për detyrë... Jo, jo, s'jam e vogël, apo je 24 ti. Në rast se... S'ka rëndësi mosha, rëndësi ka kush është kryefermere. Ta fus shkelën brodhet që 20 hapa më larg. Unë ta fus shkelën kokës ty dhe të çoj deri aty te dera. Dëgjo çka. Lago thash. Bos. Lago bro. Bos e shtyr me këto muhabete ta fus shkelën se nuk jemi dhunusa. E para, e dyta, unë do marr shapkën aty tani te krevati. Në momentin që unë shoh dhe konstatoj që ty të ka zënë gjumi, qoftë edhe me jorgan, e, me kokën e mbuluar me jorgan, unë do ta Unë do ta fus me shapkë nga aty. Do ta fus me shapkë nga aty dhe ti do zgjohesh. Në rast se kjo ndodh. Ti mund të bëhesh me nerva, po ti nuk ke të drejtën e asnjë gjë. Okej. Se përderisa jam këtu te ferma VIP dhe unë jam kryefermier, ti nuk mund të bësh asgjë. Kurse unë mund të bëj gjithçka. Domethënë mund të ta fus dhe me shapkë nga aty kështu gërdau për të do isha fermer i thjesht. Tjetër, hë. Në rast do isha fermer i thjesht pranohet. Mos e hap të lutem. Në rast do isha fermer i thjesht pranu. Het. Dhe po them, ok, mund të më urdhërosh. Unë jam i përzgjedhur i kryefermieres. Pra unë e po shijoj, unë kam të njëjtat kryefermerja? Unë kam të njëjtat drejta sikur ti. A jam unë kryefermerja? Jo, jo, po, po, jo, po. A jam unë kryefermerja? Ja, ta them unë ca drejta që nuk i ke ti. S'kam që e kokën, unë thashë halli pa dhe. Hik thash, largo. Largo. Okej, unë do ta fus me shapkë, mame. Në në më të veç bëne provë, pra. Okej, ta ke për ta bërë. Rregullat i vendos unë. Andue, ta thash që nuk duhet flesh gjumë. Këtë si të rëzhut vetë këtë, të ndëkur ndëkur. Na gjumë mishi shenjë. Qa bërë është? Aha. Po ti nuk merr ke vesh. Ti qeke, qeke budalla fare, a kupton? Zgjohu, zgjohu, Anduel, nuk duhet flesh. Asnjëri nuk duhet flej gjumë, do të shkoj do bërtas dhe jashtë tani që asnjëri mos flej gjumë, se nuk keni tu te ferma. O, kush është aty? Big Basta! Asnjëri të mos flej gjumë në mënyrë kategorike. Faleminderit. Të gjithë të zgjohen nga gjumi, s'ka gjumë këtu në fermë. Duke filluar nga vllai im Anduel. Po ty po të marrim pak me mira dhe Zgjohu, zgjohu, Anduel, Anduel, zgjohu pak, Anduel, Anduel, zgjohu pak se jam shumë sëmurë, po më dhemb gishti, Anduel, Anduel. Ç'to ike fare për zotin. Qa parfumi i mirë. Ua, sa e mirë. Da mirë këtu. Ester, rregullo mikrofonin. Sa ta bëj një pyetje, si ke cigare? Si lëqohet era hudrës nga këtu. Ku i ke cigaret, Anduel? Ha? Ku i ke? Ku i ke ma? Anduel? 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 Mirë, mos të i gjej vetë. Ku i ka vënë? Girl wants to play Rain, rain, go away Ku i ke lënë cigaren? Shupët. Qa dhe kjo, Ester? Ku i ke lënë cigaren? Ester, do të shofësh një anë tjetër të ndërë, ki dëshirë? Një anë tjetër. S'e kam po nervi, do të ta shofësh ti? Qa anë? Do ta shofësh ti. Qa anë, ha? Ata zakonisht në zbavon të dy dhomë. E qa? E bën ka sa gishti. E qa? Pastaj lut Zotin, mos të hasi kun. Okej. Atëherë, ku i ke cigaret? Përse t'ja steku fytyrës, të që është tet hapa larg. Okej, ku i ke cigaret, Anduel? Unë sot do acaroj çdo lloj njeriu që është në fermë. Bashkë edhe me ty gjithashtu, vllai im i dashur, më vjen shumë keq. Ku i ke cigaret, Anduel? Të lutem Ester. Ke pasur më aty? Po. Ku i ke cigaret? Luaj ka herë. Është zdrave. Nuk lahet, është me atë nxirësin. Me fush. A, ku i ke cigaret? Të them lëviz. Ku i ke cigaret, e ta them unë? Jo. Ku i ke cigaret? Unë të kam vlla dhe të kam konfidencën e mundshme që ta të rreheq veshin kështu. Po shko jo ku i ke vesht. Hm? Ku i ke veshën? I kam harru në shtëpi. Sigur. Po. Kërë se pasë. Ku i ke cigare? S'kam cigare, se s'kam rruga e. Tresh, një hapi aty ku isha me rrikun. Kisha edhe dy. Dhe kam lënë te sunduku, për me pi në rast. Ke sunduku jot aty apo këtu? Po këtu shpun kam, i kam lënë atje misës. Okej. Shumë faleminderit. Jo, di prej. Ha? Kjo dhe prej këtyre personale. Si? Nuk lejo dhe Pa më the ti mua ditë shko me merr pak cigare se i kam aty te Po dollapi. tani s'po them. Po unë tani po them vetë. Bëj provë. O për provë shkoj marr tani të gjitha dhe s'lej asnjë, po. Do ma thuash me vërtet ku i ke? Ku janë? Sa bukur i kam kapur flokët sot. I like it, Picasso, that way. That way, that way, that way, that way. He, u mendove, do më thosh? Është misioni. Hë? Është misioni. Jo, për zotin. Për kokë time jo, po bëj be. He, do mi... Ashtu cigare, të them pastaj një gjë. Ku i ke? Sunduk. Se shkoj mi marrë në qenë që me qenë. Do shkoj unë t'i marr, po e ke aty. Ti prekësh, s'të plej. Aty kam, ajo arka, poshtë. Nuk të plej ti prekësh. Alright? Thank you. As m'jep, Ik se do të gjes taku kështu pick, aty ke një shonë. as m'jep. Të gjes pick fort.